momentin që është ngjitur në podium me njëherë pasi është sunuar dhe është drejtuar protestues. Mirë, ka nisur fjalimet. Ky është momenti që është sulmuar, është goditur. Kjo është goditja që ka marrë teksa shkonte drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit Sali Berisha, një person që nuk ishte lidhje me protestën, por që u fut dhe depërtoi shumë pranë tij. Provoj edhe një herë të lidhem me Osman Stafon. Osman, më dëgjon? Jo, me sa duket është e pamundur. Ka nisur fjalimet në podiumin që është vendosur, ka nisur fjalimet, por do të fokusohemi pas pak në momentin që do të kemi edhe lidhjen e drejt për drejt. Është një moment të tensioni ky, një incident që ndodhi në nisje të protestës së opozitës së bashkuar, ku zoti Berisha më pas e vijoi rrugtimin e tij. Ne shqiptarët themi buke kripe zemër. Prandaj të respektojmë traditën e lashtë të bukur shqiptare, të mirpresim të gjithë ata miq që na kanë ardhur sot, në radhë të parë presidenten Vjosa Osmani dhe delegacionin e Kosovës, mirë se erdhën në tokën am. Siç ne vim shpesh në atë tokën am tjetër atje, që quhet Dardani. Mirë se erdhët ju, personalitetet e larta të shteteve dhe politikës europiane. Është e bukur sepse jeni kthyer në trojet ilire, pellazge, arbërore dhe shqiptare, ku jetojnë bitë e shqipeve. Dhe në një lloj mënyre, qeneza e kombeve tuaj gjen filles pikërisht nga këto vendet tona, sepse ne jemi Europë, sepse ne jemi perëndimor. Mirë se erdhët të nderuar miq. Mirë se erdhët dhe ju, presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić. Ne shqiptarët kemi një kod shumë të bukur kanunor që është i lashtë dhe i lartë sa malet tona. Ne edhe gjaksin i japim buk, bes, kur na troket në derë, sepse ne nuk presim bes, po kujdes mos pret në një vllaç që gjetur në Surrel. Një njeri që kur i ngul thikën kombit vet mas shpine, ty se ka problem të të qesi. Mbaj e vath në vesh të zotri. Kise si mirë se erdhët, buk e krip e zemër të bardhë. Te ky shesh të nderuar miq, i ka sytë sot gjithë Shqipëria, i ka sytë gjithë Europa, media, madje, edhe makina e propagandës e Surreli, edhe analistët e ti të pavarur, që në gjuhën tonë popullore të përditshme kanë hyrë si suflaqet e Ramës. Kini parasysh fjalët e atyre rilindasve të vërtet, nga familja Frash, të Naimit. Hiqni dorë, hiqni dorë, kini turpe turpëroj, mos u bëni tradhtor, se një ditë do të pendohi. Por pendesa është vlerë njerëzve të lartë, nuk besoj se ju e keni atë vlerë aq të lartë. Kujdes edhe një gjë, fshini majonezën që ka ngel nga cepi suflaqes, ju hedh pushteti, a? Fshini se mirë ju bënë, me majonez qumshi lope të prishur në Surrel, letrën higjienike gjeni me syush, sepse këta njerëz këtu
nuk do mundni dot kur ti trëmni, nuk do mundni dot kur ti gjunjëzoni. Shqipërin nuk e ka gjunjëzuar Roma, Bizanti, Otomanët, komunizmi, sepse Shqipet fluturojnë lartë, edhe nuk ka perëndi që ti kapi dot e ti ulin tokë. Ne duam vetëm liri, demokraci dhe më të mirën për kombin ton. Në këtë shesh kanë sytë e tyre dhe ata shqiptar që nuk janë këtu me ne sot, por që do donin të ishin. Dhe ata shqiptar më dyshas që ende nuk kanë vendosur. Ska gjë, do luftojmë ne edhe për ju. Por mbani vath në vesh një thënie tjetër filozofike dhe një prej penave më të shquara në historinë e rrethësisë botërore dhe një nga filluesit e iluminizmit në Europë. Dante Alighieri, te Komedia Hynore, thot: skutat më të errta të ferrit janë për ata të cilët në kohë krizash të mëdha morale ruajnë pa ansinë e tyre. Nuk ka më me prit, nuk keni çfarë pa ansie të ruani më shqiptar dashur. E jani këtu, të përqafojmë njëri tjetrin, sepse siç ka thënë e madhja Nën Tereza, kemi harruar që i përkasim njëri tjetrit, prandaj nuk gjejmë paqe. Dhe paqja gjehet në liri, në demokraci dhe në drejtat e shqiptarit. Liri, demokraci. Do doja të flisja shumë, edhe në fakt kam plot për të thënë, si djali këtij qyteti që jam lindur, kam hedhur hapat e parë, jam arsimuar, jam dashuruar, kam krijuar familje dhe gjithçka. Dhe modeli që ofrohet në këtë shtesh është debati, është konkurimi, është hedhja ideve, është përplasja e mendimeve dhe votimi. Ajo çka është thelbi i demokracisë. Dhe dalin konkurent shumë dinjitos, të papërlyer, të painkriminuar, të cilët konkurojnë dhe votohen. Dhe dalin fytyra të pastra, dimsh, të ndershëm, të edukuar, të arsimuar mirë, që e duan mbi të gjitha këtë vend. Ndërsa nga ana tjetër, çfarë kemi? Kemi një kryetar bashkie i cili gënjen dhe atin e shenjë në Vatikan, ky është kulmi. Kemi njëri që ganjeshtrën e ka hopi, quhun e ligë e ka hopi, për çarjen, sulmin, gjithë shka që korrupton një shoqëri që duhet jetë e pastër, ai djalë bën. Zgjedhja është në dorën tuaj, shqiptar. Unë mora Tiranën sepse jam djalë Tirane, po kështu e kam për të gjithë rrethet. Ky është modeli që ofron demokracia. Modeli i njerëzve të fortë në mendje dhe në zemër. Modeli i njerëzve kurajoz që nuk gjinzohen, por dalin në vetë të parë dhe provokojnë atë çka është drejt demokratike, qytetarin shesh. Po kështu duhet të bëjnë të gjitha rrethet e Shqipërisë. Ne jemi shqiptar, duhet jemi krenar dhe do jemi krenar që jemi shqiptar. Ne do ta çojmë Europën, Shqipërinë drejt Europës. Kam shumë për të thënë, edhe nuk di ç'të them më parë. Por po e ndërpres këtu edhe me që në radha neve artistëve, si në shumë kultura botërore që arti i ka paraprirë ndryshimeve të mëdha, ftoi këtu një tjetër artist. Më falni. Është kortezhi i dhimbjes shqiptare. Ky është vërtet kortezhi i dhimbjes shqiptare. U them ta mirëpresim. Oh.